Po thuaj se ne bëjmë një javë këtu që qëndrojmë. Edhe ka qenë, nuk ka problem, le të flasim vetëm fiska. Ka qenë një lloj rrugtimi, ja. Ka qenë një lloj rrugtimi shumë i bukur, po dhe i vështirë, por që na e ka bërë shumë të thjeshtë këtu në Bodrum. Te voja shtorba Medina. Po i bëja Medinës. Medina është vajzë shqiptare nga Prizreni, e cila punon këtu, studion në Turqi, po punon gjatë verës këtu, edhe ka qenë një ndihmës shumë e madhe për të gjithë ne të kepi. Të duam shumë Medina, edhe falenderojmë shumë që na ke ndihmuar kaq afër, edhe na ke ndihmuar shumë. Faleminderit juve që keni ardhur. Dhe përshëndesim gjithë në Kosovë. We love you Medina. Yes, we love you Medina. You don't love Medina. Medina, edhe falenderojmë shumë që na ke ndihmuar kaq afër, edhe na ke ndihmuar shumë. Faleminderit juve që keni ardhur. Dhe përshëndesim gjithë në Kosovë. We love you Medina. Yes, we love you Medina. We love you Medina. You don't love Medina.